KO për masën shtrënguese ndaj Zotit Berisha, por gjithashtu edhe komunikimit me gazetarët, një komunikim le themi gjadë, aty ku është shpalosur gjithë shka do të ndodhë ditën e nesër me këtu përfshiet vendimi gjukatës e lartë, përse i përket vullës, por gjithashtu edhe protestat e parashikuara nga ana e grupit të rrithemelimit për këto, kam në studio gazetarën e Jurë Njëzë Ardit Hoxha. Ardit, falim dhe i qërë dhe. Përshë në Zhvillime ditën e sotme, në gjikë kohë, seancë shtrënguese me sa duket pala mbrojtë e zotit Berisha ka kërkuar 24 orë ko për qërtuar kërkesën e spak. Në fakt, dole në pa edhe shumë detaj, ndërto nëse për zotin Berisha do të ndërmerë të aresti me shpi, do të ketë një efektiv policie e cili do të qëndrojë gjatë gjitë kohës në derën e apartamentit. Ndërko, paralelisht me këtë vendim të ditës e sotme, ka zhvilluar një komunikim me gazetarët apo jo zoti Berisha. Më thuaj, i komunikoi, i reagoj në lidhje me atë që ndodhi në Spak ditën e sotme? Ë, uh, në fakt gjatë kohës në GJK kohë, në gjykatën gjyka speciale zhvilloi procesi ndaj zotit Berisha mbi kërkesën e Spak që kërkon që ndaj tij të vendoset masa e arrestit shtëpiak zoti Berisha kishte ishte duke zhvilluar një takim me të rinj në selin e Partisë Demokratike ku në pjesën e parë, në fakt, nuk u mërë shumë me, me, me procesin dhe ti, po më shumë bëri një parashtrim të gjitha problematikave uh, sociale që shëqërojnë sot uh, Shqiprin dhe kryesisht uh, brezin e të rinjve, duke më daru që të këpapunësia, të kika të rinjve, apo dhe tek mungesa e shpresës mm -hmm. uh, për, këtë, për këtë brez. Ndërsa, për gjithjet konkrete lidhur me procesin e ti, i bëri në fakt në disa orë më vonë në basë përmbylljes ose në basë i gjukata doli me vendimin për ta shtyrë uh, vendimarim, nëse më ta them kështu, me 24 orë, gjatë konferences me gazetarët ku uh, ajo që ti theksove në, në fidhim të hyrjes si bëre, pra që është kërkuar nga spak që përveç se të jetë në arrest shpje, sot i berisha do duhet jetë në mbiqyre polisori 24 orë në 24 nga një efektiv policie. Kësaj... Uh, kërkese kësaj pretencë të Spakut, zoti Berisha në fakt ju përgjigj me një sfidë nëse mund ta mund ta them kështu, duke theksuar që un uh, mund të lënë një polic, mund të lënë edhe dy batalione, po ai nuk do të impresionohet dhe nuk uh, është se do të stepet, nuk do i ndikoj kjo gjë në uh, gjithë uh, le të themi reagimin që ai uh, ka planifikuar, po pas specifikuar nëse do e respektoj këto vendimarrje të gjykatës. Uh, apo do tentoj që ta që gjyshëm pas do të hapte, nëse mund të them të të reja, për zotin Berisha, pasi në, në, në këtë rast, gjukata do të ishte detyruar që të merte një mas arresti më të ashë për ndajti që është arresti me burg. Përsa i burget protestave, do të zhvillohet një protest për para gjukatës lartë, ditën e nesërme, aty ku do ket sans, të kete një saans, në fakt, që pritet vendosë përsa i përket dhullës partijës demokratike. Po, pa, do t'jen tre procese në fakt, nëse mund t'a themi kështu, ditën e nesërme, që do të përsaktojnë jo pak për fatin personal për të Zotit Berisha, por edhe për, po themi, në tërsi gjithë opozitin që të rriton Zotit Berisha. Pasin nga një anë, do të kemi procesin gjyësor në gjykatën speciale, ku do të vendoset masa arresin dhe Zotit Berisha, Na në anën tjetër është gjukata e lartë që do të vendosë për vullën e partizë mm -hmm. në do të ashpikojmë pak më vonë ndoshta nëse do të mjë apishë më mundësi që të realisht do të vendosë një esër gjukata. Cilët janë variantet. Po, cilët janë mungë. variantet. Dhe në përbalë gjukatas lartë do të jetë protesta e thirur nga po, Zotë Berisha me më e i ti. Ka zjedur të që të zhëndoj për, për, për para gjukatas lartë, ama. Po, të, pra të të duket të prot... se nuk është për atë që do të vendosët për fadin e ti më shumë se sa për vullë. Nuk mund të them këtë gjë, nuk mund të them këtë gjë, është fakt është në memorien time nuk arrit do të gjej një rast kur opozita ka protestuar për balë një organi gjysorë, të pak të në këto momente nuk, nuk më vjen në mëndë, edhe në këto eksperiencë në timet të shkurëtër të, të 6 apo 7 viteve të fundit, nuk më bajë më më një rast të një force politike që të këtë protestuar për balë një organi gjysorë, kjo është Në mos, në, për mos të në vetëmja herë ose para herë në, në rastet e rala që protestohet. Nesër gjukata në fakt, gjukata lartë shyrton që e vullus partizë demokratike pas vendimit që ka marrë apeli që po, rëzoj shkallën e parë. Ardit, me lejo të të ndërpres, po, parës të qkojmë atje, si ishin tonet e Zodit Berisha, u përmëndë sërish mos bindja civile, pra si do tjenë karakteristikat e kësaj proteste e cila, si që the edhe ti, për e rëtë parë, ndoshta do të gjvillohet për para gjukatës lartë.